Ende nuk kam lëvizur për pushime, shpresoj që në ditët në vijim të kemi këtë mundësi, duke parë edhe informimin meteorologjik që është pak pasi të kyçim një e pamë si do të ketë një ndryshim klimatik, ne po shpresojmë që kosovarët në veçanti në këtë kohë periudhe të liberalizimit vizave është menduar se nuk do të ketë ndonjë lëvizje të mundshme. Le të themi nëse mund ta quajmë frikë, frikë në thonjë se nuk është unë gjë, por ishte një frikë, sepse që dhe thimi, spionajë, sabotajë, veprime si të nërmonë në shtetët, se cilët kanë njëtin interes, pra thithin e turistëve, janë lojrat të cilët zhvillohen në kontekst në shërbimi informativ për mes sabotajë, për mes formave të ndryshme. Shumisën e rasteve, ta një me është vretë dhe në një raport që ka dojnë nga PIT, pra plani për plazha të cilën ka hartu si pa gjitha gjasa dhe shërbimi sekret grek, për të minimizuar që influencuesit apo qytetarët e Kosovës mos të frekuentojnë plazhat e Shqipërisë, por që përmes formave të ndryshme financimit, sepse frika e madhe që shumica biznese në Republikën e Shqipërisë janë financuar në forma të ndryshme, që këtë financime e kanë ndikuar që të rritet çmimi për qendrim 24 orësh dhe kështu në pjesën e Greqisë, në pjesën e Turqisë, të minimizohet dhe të suportohet nga shtetet përkatëse dhe kështu kjo disbalans i çmimeve kanë nxitur që të ketë lëvizje më shumë në pjesën e bregdeteve të ndryshme, por që në tansi kosovarët gjatë kësaj periudhe kanë vizituar sipas shifrave zyrtare rreth 1.2 milion banorë. Okay, Drizan, me që përmendet të temë dhe kjo është me shumë interes, është fusha e të ekspertizës. Ti e beson atë çfarë tha kryeministri Rama që ka një sulm të mirë organizuar kundër turizmit në Shqipëri? Që e thatë disa muaj, gati një muaj më parë, një muaj diçka më parë. Ka informacione të sakta, thimi që shumë kompanit, agencionit turistike, pronarë të hoteleve të ndryshme, kanë rritur qëllimisht çmimet si rezultati asoj për të ndikuar që dyndja e turistve të lëviz në pjesë në bregdetit të Greqisë. Dhe kënë dyndje ka orë si rezultat që këtë biznese kanë përfituar mjetet të ndryshme në cash, për të mbajtur dhe mirë mbajtur proceset e tyre një vjeçar të tyre, sepse është një luftë interesant, sepse njërë në anët bëhet sabotimin brenda turizmin në Republikë Kosovës, në anën tjetër bëhet një sabotim i dytë, që ne të armen këto biznese që kanë përfituar gjatë 2024 financa të dyshimta nga pjesë të ndryshme shërbimeve të caktuara, që të kërkojnë që në sezonin e ardhshëm 2025 shteti i Shqipërisë të ndihmojë në forma të ndryshme për të ulur çmimet përkatëse. Pra, është për kompanitë, është një sistem win-win, pra edhe përfitojnë në këtë periudhë nga grekët dhe shërbimet e ndryshme, por edhe në vitin e ardhshëm do të kenë përfitime nga qeveria për të mbajtur të çmimet të kontrolluara nga ana e sistemit përkatës shtetëror. Drizan Shala, shumë faleminderit. Edhe një herë turoj veç të mira në këtë ditë tënde të lindjes. Kalofsh sa më bukur këtë ditë sonë, por edhe pushimet. Kalofsh pushimet sa më të bukur, meqenëse ka bërë ende. Të përshëndes dhe turoj gjithë mirat. Faleminderit shumë Drizan Shala. Faleminderit shumë për ftesën. Gjithmonë kënaqësi të bisedojmë, bashkëbisedojmë sepse Euronews-i ka impakt të drejtë për drejtë edhe në skenën shoqërore mediale në Republikën e Kosovës, prandaj zëri i cili nuk po mundësohet ndoshta në Republikën e Kosovës nga ndikime të ndryshme me djumet shqiptare, Euronews-i edhe me djumet e tjera të cilët kanë patur një qasje më progresive kanë ndihmuar që zëri kritik ndaj veprimeve të caktuara të jetë tërthurazi edhe për shtatin e Republikës Kosovës. Shumë faleminderit Reza. Të përshëndes. Okay, do shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do rikthehemi me të tjera zhvillime.